Shtetet e Ballkanit Perëndimor meritojnë mbështetje të fortë në rrugëtimin e tyre drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, kështu ka deklaruar ministrja e jashtme e Gjermanisë, Annalena Baerbock, duke vënë në pah rrezikun që paraqet Moska për rajonin. Ne nuk mund t'ja lejojmë vetes që të ketë kudo në Evropë zona gri dhe duhet të bëjmë gjithçka që mundemi së bashku për të mbyllur krahët që Rusia mund të përdorë në politikën e saj të destabilizimit, dezinformimit dhe ndërhyrjes. Është bërë nevojë gjeopolitike që ne të bëjmë gjithçka që mundemi për të mbështetur vendet e rajonit në rrugën e tyre drejt antarësimit në BE. Shefja e diplomacisë gjermane vuri theksin tek forcimi institucioneve demokratike në vendet e rajonit. Kjo përfshin mbështetjen për shtetet e Ballkanit Perëndimor në forcimin e institucioneve të tyre demokratike, në përmirësimin e qëndrueshmërisë së tyre dhe në ofrimin e mundësive ekonomike për njerëzit. Këto deklarata Baerbock i bëri përpara vizitës së saj në Maltëzi dhe Bosnjë-Hercegovinë.